Pas dorëheqjes së këshilltarit të sigurisë Michael Flynn, presidenti Donald Trump ka humbur edhe një tjetër pjesëtar të administratës së tij. I zgjedhuri prej tij për postin e sekretarit të punës Andrew Puzder është tërhequr në prag të seancës së konfirmimit në Senat. Si përmarrës i njohur miliarder, kishte humbur mbështetjen e disa republikanëve dhe rrezikonte të siguronte votat, pasi pranoi se kishte punësuar si pastruese në shtëpi një punëtore pa dokumenta të rregullta. Ai ishte akuzuar gjithashtu nga punëtorë të bizneseve për vjedhje të pagave dhe ngacmime seksuale. Kjo ishte një tjetër goditje e rëndë për Trump, ndërsa zërat për hetimin e këshilltarit të tij Flynn për shkak të kontakteve me Rusinë janë shtuar. Këto zhvillime ndodhen ndërsa sekretari amerikan i shtetit Rex Tillerson ndodhet në Gjermani për të marrë pjesë në një takim të liderëve të G20-s. Ai do të takohet me homologun rus Sergei Lavrov. Ndonse Trump ka përsëritur thirrjet për përmirësimin e raporteve me Rusinë. Zyrtarët e Departamentit të Shtetit kanë theksuar se Tillerson nuk do të zbusë qëndrimin e Washingtonit për ndërhyrjen ruse në Ukrainë përmes aneksimit të Krimes. Në takimin me ministrat e jashtëm në Bonn do diskutohet edhe për luftën kundër terrorizmit dhe çështjen e emigrantëve.